Gazetari i njohur kosovar Nehat Islami është kthyer shkrimeve nostalgjike të 30 viteve më parë si gazetar lufte në lindjen e mesme. Hulumtimet e asaj bote, shkruar për gazetën e Prishtinës Rilindja në vitet 70, i ka përmbledhur në librin Hotel Beiruti. Në prezantimin e librit në Tiranë, gazetarit nuk i mungojnë edhe batutat. Unë tani do t'ja bëj vetvetes jashtë disa pyetja çka po ngjet me mua, unë sot po e zbuloj vetveten se ka shumë deprime. Rëfen se gazetaria në front lufte nuk është e lehtë dhe shpesh i fishkullenin plumbat mbi krye. Pranon se këtë gazetari nuk do pranonte ta bënte sot. Po kam qenë disa herë në rrezik të vdes nga plumbat. Në qatë kryese të tyres kam qenë të vdes nga mbortaj dhe sa kam qenë në për aristikame bashkë me luftarët. Sepse atëherë kemi vërtet kemi luftuar që të jemi në vendin e ngjarjes. Jo, mua nuk do shkojsha sepse së pari jam i vjetuar edhe e di sa është vështirë. Atëherë nuk kam di sa është vështirë. Në libër krahas panoramës konfliktuale të Libisë, Jeruzalemit, Irakut, ai sjell në gjurmët e shqiptarëve në ato. Në reportazhet e mia nga qëndrimi im 4 vjeçar në Liban, pastaj në shkrime nga Siria, nga lufta irako-iraniane, problemin kurd, problemin palestineze, si dhe gjithkund për prezencën e shqiptarëve përfshi edhe vendimtarinë e Vasopashkodranës ose Pashkovatës, si dhe historinë e 150 vjeçare të shqiptarëve, të dinastisë shqiptare me Metali Pashës në Egjipt, i cili krijoi shtetin modern të Egjiptit. Ky është libri i parë me shkrime nga lindja mesme nga gazetari Nehat Islami, por jo i fundit.